Ministri serb kërcënon hapur shqiptarët, jemi gati për luftë. Shefi i zyrës për Kosovën e qeverinë e Serbisë Marko Gjuric ka bërë një deklaratë të fortë. Në seancën e komitetit ekzekutiv të partisë SNS në Çaçak, ai deklaroi se nuk përjashtohet mundësia e ndonjë konflikti të armatosur me shqiptarët. Gjuric deklaroi para audiencës në qendrën kulturore të Çaçakut se shqiptarët e Kosovës po përpiqen në çdo mënyrë që të provokojnë çdo lloj gesti të Serbisë që do të ishte shkaktuar, do të ishte shkaktar kryesor për konfliktin armatosur. Ne duhet jemi të parët për të mbrojtur vendin në rast të një konfliktit armatosur të mundshëm, është shpreu ai.